Ndërron jetë në moshë të re notari shqiptar. Ka vdekur një moshë shumë të re, notari nga Shqipëria, Klavio Meça. Lajmin për vdekjen e tij e ka bërë publike trejneri notit nga Kosova, Astrid Halili. O kampion, o sportist i madh, sa shumë na trishtove sot. Nuk kam fjalë të përshkruaj madhështinë tënde kampion. Pushoj qetë, do të mbetesh gjithmonë kampion Klavio, ka shkruar Halili. Kujtojmë se Klavio Meça në Budapest të Hungarisë ka vendosur një rekord të ri kombëtar në 400 metra stil të ri. Ai kishte thyer rekordin kombëtar me më tepër se 3 sekonda, duke shënuar kështu një rekord të ri për vendin tonë.